Qindra shtetasve afgan që u është ofruar mbrojtje e përkohshme mund të vazhdohet afati i qëndrimit në Kosovë edhe për një vit në pritje të përfundimit të verifikimeve shtesë dhe zhvendosjes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose shtetet tjera të NATO-s. Nga 29 gushti i vitit të kaluar, kur nisi strehimi i personave të rezikuar nga konflikti në Afganistan, sipas shifrave zyrtare, nga Kosova janë larguar 1163 afgan. Por për shkak të vettingut shtesë në kampin Lia në Bundstil dhe në Atbektel në Ferizaj, kanë mbetur edhe 351 shtetas afgan. Procedurat dhe numri i lartë i personave që duhet të nënshtrohen verifikimeve të mëtejme nga autoritetet e sigurisë së SBA-s mund të bëjnë që afati fillestar për strehimin e tyre në Kosovë për një vit të zgjatet. Në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhanë indikacione se vendimi për mbrojtje të përkohshme mund të ripërtrihet. Qeveria e Republikës së Kosovës është duke punuar ngushtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë proces. Çdo vendim i Qeverisë së Republikës së Kosovës do të merret në koordinim me SBA-n dhe me shtetet e treta, të cilat do t'i pranojnë shtetasit afgan dhe kjo varet nga komunikimi i shteteve tjera pranuese. Sipas legjislacionit në fuqi për azil, ndaj këtyre personave parashihet që në rastin e vazhdimit në vendin e prejardhjes së personit të mbrojtur mund të zgjatet për një periudhë kohore maksimale prej 2 vjetësh. Pa dhënë afate, një zëdhënës i Departamentit Amerikan të Shtetit i tha ATV-s se janë duke vijuar me procesin e verifikimit dhe zhvendosjes së përhershme të afganëve të strehuar përkohësisht në Kosovë. Ne do të vazhdojmë të presim afgan të tjerë që janë kualifikuar gjatë javëve dhe muajve në vazhdim nëpërmjet operacionit të aleatëve për mikpritje, përfshirë mira afgan që ndodhen në vendet tranzit duke ushqyrtuar për të ardhur në Shtetet e Bashkuara. Ne jemi të përkushtuar që t'i kompletojmë përpjekjet për shqyrtim dhe verifikim të individëve afgan që aktualisht janë duke ju nënshtruar shqyrtimi dhe gjithashtu zhvendosjes në një vend të tretë nëse kërkohet. Në një vjetorin e mbërritjes së grupit të parë të afganëve, kryeministri Albin Kurti shkroi në Twitter se Kosova mbetet partnere për aleatët e saj. Në konferencën e përbashkët me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, Jens Stoltenberg, javën e kaluar, Kurti tha se Kosova do të vazhdoj të ndihmoj afganët me të gjitha mundësitë. In order to help all those people who are in need to the best of our ability.